10 ditë para zgjedhjeve të 11 majit, Bashkia e Tiranës i dha reperit Noizi, miku të afërt të kryeministrit Edi Rama, një leje të përkohshme për përdorim hapësire publike në parkun e madh të liçenit artificial. Në letër, leja e nënshkruar nga sekretarja e përgjithshme e bashkisë Jonida Halili autorizonte përdorimin e vetëm 120 metrave katror për skenën e koncertit dhe 50 metra për hapësirën e reklamave. Por në realitet në terren janë uzurpuar mbi 42.000 metra katror gjelbrim ku janë shkullur pemë. Është niveluar terreni dhe është shtruar me çakull, duke kthyer zonën në një kantier ndërtimi të hapur. Ky nuk është një devijim i vogël për një aktivitet kulturor, por një operacion i mirë koordinuar i mafias së ndërtimit. E mbështetur nga vetë kryeministri për të përgatitur terrenin për ndërtime të reja në zemër të parkut. Fakti që nuk është përdorur ndonjë shesh publik apo sallë koncertesh të cilat bashkia i ka në administrim, e provon qartë se koncerti ishte thjesht një mulesë për ndërtimin e mëvonshëm të kullave në këtë zonë. Pas koncertit të Noizit qëndrojnë dy emra të njohur në rrethin e Ramës, ndërtuesit Ilir Trebicka dhe Ylli Ujka, të cilët kanë marrë më parë leje ndërtimi për projekte luksoze në Tiranë, përfshir kullën Grand Park Skyline dhe hotelin Philip Plein brenda perimetrit të parkut dhe ngjitur me Gardën e Republikës. Masakrës mjedisore janë bashkuar me heshtje të plotë, edhe institucionet që duhet kishin reaguar të parat. Policia e shtetit, IKMT dhe Ministria e Mjedisit nuk kanë dhënë asnjë deklaratë, nuk kanë bërë asnjë inspektim dhe nuk kanë dalur asnjë mjet puna. Megjithse ligji është shkelur në mënyrë flagrante. Leja për përdorim të përkohshëm është ndëruar në një justifikim për të përgatitur një truall ndërtimi mbi hapësirën e gjelbër që i përket qytetarëve të Tiranës. Në gjithë këtë skenar politik dhe financiar, Noizi ka luajtur rolin e pilpilit elektoral të bablokut, i kthyer në mjet propagande në fushat dhe në ndërhyrës pa pengesë në një nga zonat më të ndjeshme të Tiranës. Ai nuk është vetëm artist, por një figurë e promovuar publikisht nga kryeministri Rama, i mbrojtur nga hetimet dhe i favorizuar nga çdo strukturë shtetërore. Lidhja e tij me pushtetin është e pandashme dhe e padiskutueshme, siç është edhe heshtja e institucioneve që duhet kishin vepruar për këtë shkatërrim. Pas përfundimit të koncertit më 8 qershor 2025, në vend që të rikthehet gjelbërimi, sipërfaqja pritet të lihet e hapur dhe të kalojë me vendim të Agjencisë së Zhvillimit të Territorit në zonë zhvillimi urban. Marrëveshja mes Bashkisë së Tiranës, Ministrisë së Mjedisit dhe Zyrës së Kryeministrit për të hequr parkun nga harta dhe për ta kthyer në tokë ndërtimi është arritur në heshtje dhe me urdhër nga lart. Kjo nuk është hera e parë që ndërhyrjet në emër të zhvillimit bëhen në mënyrë të tillë mafiose, por është një nga rastet më flagrante ku një zonë tërë publike me vlerë të jashtëzakonshme për qytetin përdhunohet në emër të interesit privat dhe heshtjes institucionale. Nëse drejtësia nuk reagon për këtë rast, atëherë mbrojtja e parkut është kapitulluar përfundimisht. Nëse SPAK dhe prokuroria nuk fillojnë hetimin për abuzimin me kompetencat, uzurpimin e territorit publik dhe transformimin e tij në truall ndërtimi, atëherë mbeten bashkëfajtor me ndërtuesit dhe me politikanët që urdhëruan këtë krim. Sepse Tirana nuk ka më nevojë për koncerte propagandistike, por për mbrojtjen e atij pak gjelbërimi që ka mbetur.